Well, I don't go to church on Sunday. Don't get on my knees to pray. Prizreni është konsideruar gjithnjë si një kryeqytet. I got my own special way. I know Jesus, he loved me. Maybe just a little bit more. If I fall down on my knees every Sunday at the Reveille's candy store. Shumë të pak janë qytetet shqiptare që kanë mbledhur njerëz të rëndësishëm për të shpëtuar vendin. Pas Lezhës, Prizreni është trajtuar gjithnjë si kryeqytet. Termi Shqiptari është një neologjizëm i krijuar për të mbledhur shqiptarët në të gjithë territoret shqiptfalëse. Në këtë entitet shqiptarie, Prizreni shkëlqen me kryeqytetarinë e tij dhe mesin e artë. Tashmë është realisht 2 orë larg detit. Dhe me Tiranën e Prishtinën e lidh një autostradë e bukur. Rrugës për në Kosovë të ofrohen perla arkitekturore e historike të haruara, të cilave me ngadal po i bie pluri i nënvlerësimit. Kjo ndërtesë inekzistente, pothuajse, ka qenë manastiri i Priftërinjve. Jemi këtu në një kuotë të lartë në qytetin e Rubikut, në kishën e Shelbumit, një kish 816 vjeçare. Përfituroni se çfarë jete është bërë këtu 800 ca vjet përpara, kur besimtarët kanë dashur të ndërtojnë dhe kanë ndërtuar në një nga pikat më dominante të kësaj zone, in the middle of nowhere, të paktën kështu do të konsideroj sot, një kish e cila për besimin katolik është jashtëzakonisht e rëndësishme. Kisha nuk ka qenë prishur në periudhën e Enver Hoxhës. Rreth saj janë ndërtuar kapanone ushtarake. Po ta shohësh me vëmendje, siç edhe na thon, këto gur të rrahur me kujdes janë të paktën 600 eca vjeçar. Ka në këtë kish një lloj magjie në qytetin e Rubikut me emrin shumë të veçantë Rubik, ku pastaj historia ka kërleshur shumë gjëra interesante, që nga vendbanimi deri tek ndërtimi i një impianti të pasurimit të bakrit në periudhën komuniste. Hym bashk në këtë fillim vizite. Kjo është një kish që do t'ja vlente ta vizitoje. Ja ku jemi tek altari i saj, zona hyrëse është një zonë e rregulluar, ndërsa po ta shihni me vëmendje, kjo pjesë e altarit është realisht e vjetër, 816 vjeçare. Muret janë të pikturuar, natyrisht cilësia nuk është ruajtur shumë e mirë. Ka xham aty që tregon për vendin e lutjeve që në momentin e parë, dhe njëkohësisht, po ta shihni me vëmendje, janë munduar ata që e kanë rikonstruktuar, është një austriake, Mariana Graf, e cila është munduar që të zbulojë edhe elementet njerëzore e të kultit shumë të vjetra në atë kohë. Kisha është një fillim për këtë udhtim në Prizren, ndërsa njëkohësisht unë do të kisha dashur që të ndaj me ju një pamje spektakolare që shihet nga kjo kish për të kuptuar shpirtin e jashtëzakonshëm të fshehur të qytetit të Rubikut. Kjo kish është një vlerë religjioze dhe e kulturës këtij vendi, e cila padyshim që duhet parë me shumë kujdes. Rubiku në kohën e komunizmit nuk ka qenë një qytet i dashur për sistemin. Aqsa fjala vjen njerëz shumë të emancipuar për të goditur nga sistemi, janë vendosur këtu për të vuajtur një jetë problematike, të shqetësuar dhe sidomos në vetmi të plot dhe jashtë interesit të përgjithshëm. Qyteti i Rubikut do të duhet të ishte një qytet i shkëlqyer. Ai është i vogël, i bekuar nga Zoti, i vendosur në një vend të jashtëzakonshëm, por ngjan i pakujdesshëm. Ndërtesat e stilit komunist janë edhe ashtu të pa kuruara.
qyteti nuk kaq se ç'to ofroi një gjë të veçantë të gjithë udhëtarëve të cilët kalojnë këtu rrugës për Tiranë, rrugës për Prishtinë, por mbetet në tentativë një qytet që do duhet një ditë të rilinte, po të rilinte realisht. Shohim bashkë se sa vlerë ka kjo pamje. Më duket e pabesueshme se si mund të ketë maska që dali në këtë rrugë për të grabitur. Kjo e bën shqiptarin të pandryshueshëm në historinë e tij të trisht, vetë shkatruse. Kjo rrugë meriton më shumë poezi. E vërteta është se në anë të saj jetoj njerëz të mirë. Pas kufirit të afërt, Prizreni të ofrohet i shtrirë në një lugin ku çatit e kuqe formojnë një ngjyrim me të kuqen bordo të artit të vjetër e modern. Qyteti është i zhurmshëm. Si gjithë qytetet shqiptare, ka shumë rini. Liria i dha hapësirë shpirtit të gjallë të shqiptarëve. Kryetari i komunës Ramadan Muja tregon natyrën e këtyre njerëzve. Edhe pse komuna e Prizrenit është multietnike, qytetarët jetojnë në harmoninë e plot, e respektojnë njëri tjetrin si pjesëtar të komuniteteve, po edhe si pjesëtar të religioneve të ndryshme, respektohen mënyrën më të mirë të mundshme, bashkjetojnë, veprojnë e japin i gjallëri qytetit me gumzhimin e pranisë tyre dhe edhe e kemi një rini të mrekullueshme sepse e bëm qytetin ton para 5-6 vitesh qytet universitar, dhe më thanë, e hapëm edhe universitetin e dytë publik pas të Prishtinës. Ka qenë pranuar ajo që në Prizren quhet vetëdije qytetare. Është e çuditshme se si komuniteti i ashtu quajtur turk ka qëndruar kaq larg qendrës së dikurshme të perandorisë. Shumë thonë se bëhet fjalë për familje shqiptare që janë vetë trajtuar kështu për t'i shpëtuar urrejtjes serbe. Duket se përveç formës së kokës, shqiptarët kudo i bashkojnë të njëjta karakteristika. Nuk ndryshojmë shumë nga bashkombasit tanë të Republikës së Shqipërisë, shtetit tonë amë, sa i përket të zaptimit të tokave kështu të huja ose vazhdimit të atit trendit të ndërtimit pa leje. Prandaj edhe ne në komunën e Prizrenit kemi organizuar procedurat e legalizimit të ndërtimeve dhe është dhënë një afat shtes për aplikim të qytetarëve që kanë ndërtuar shtëpitë të tyre të banimit pa leje, dhe unë shpresoj se komuna jonë, si kurse edhe komuna tjera, po edhe ajo e Prishtinës, që është më e madhja, do të zgjidhin këtë problem dhe do të kanalizojmë, do të trasojmë një rrugtim të ligjshëm për ndërtimet e matutjeshme. Hmm.
Mbrëmja e Prizrenit është mistike. Siç ndodh në qytetet që kanë kështjell e që ngrihen rrëzmalesh të lartë. Lumi që vjen nga malësia rrjedh zhurmshëm, në urat e ndriçuara kalojnë të rinje të reja që mbushin pabe e bare. Nata kështu lexohet me gjithë magjinë e saj në kështjellën e lashtë, në pritje për një mëngjes të shkëlqyeshëm me diell. Not allowed to dream our dreams and live our lives with our souls and ruthless minds. Make me blue, smother my mind. Our past was sold and our future's gold. Our time has passed, we betrayed our own. Në qoftë se dëshirojmë që të kuptojmë shpirtin e një qyteti, sidomos shpirtin e Prizrenit, nuk mund mos ngjitemi në këtë pikë dominante ku shtrihet kështjella e tij. Një kështjellë e vjetër, e shekullit të 5, çka tregon që rezistenca shqiptare ka qenë e vjetër dhe njëkohësisht mundësia e njerëzve që kanë jetuar në këto treva për të rezistuar. Për të rezistuar ndaj asaj force të vazhdueshme pushtuese që këto brigje, duke filluar nga Ulqini, e duke shkuar deri poshtë në Përvez, kanë kërcënuar vazhdimisht. Kështjella është e mrekullueshme, është e bukur, edhe pse udhëtarët që shkojnë e vinë, vetëm në një moment të caktuar e kapin me këndvështrimin e tyre ekzistencën, rëndësinë e kësaj kështjelle të madhe, e cila kohët e fundit është restauruar, o ka filluar një proces restaurimi me nismën dhe fondet e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Prishtinë. Qyteti i Prizrenit është i lashtë, sikurse Berati e Gjirokastra e të tjera mbi 2500 vjet. Dhe qyteti i Prizrenit, po them 2500 vjet, është dëshmitare Kalaja, kështjella që qëndron krenare, Iliro Dardane është apo qëndron krenare mbi Prizren. Dhe Prizreni në dokumentet e shkruara për herë të parë përmendet në shekullin e dytë pas Krishtit. Në hartën Tabula Peutingeriana të gjeografit Aleksandrin Ptolemeut. Poshtë shtrihet një qytet i cili ashtu urban në një kuptim e ka patur të pakërcënueshme sensin e këtij urbaniteti. Domethënë Prizreni gjithmonë për çdo shqiptar është mbajtur jo vetëm si qyteti ku ka patur një beslidhje të rëndësishme për mëvetësinë e Shqipërisë, por gjithashtu ka qenë një qytet i cili ka patur aristokracinë e vet, ka patur esencën e vet qytetar, siç e ka edhe sot të shtrirë në këtë sipërfaqe të jashtëzakonshme çatish të kuqe ku. Padyshim ka ndonjë moment shpërthimi të arkitekturës moderne, e cila për disa duket që ka prishur qetësinë dhe rritjen e zakonshme, për disa të tjerë është vetëm shenjë e një shpërthimi demografik apo arkitekturor që koha e sotme i avit këtij qyteti të shkëlqyer. Ky është Prizreni me 27 xhamitë e tij dhe njëkohësisht me një popull i cili di të jetë laik në shpirt, për të qenë padyshim dhe shumë shqiptar në shpirt. Ky është Prizreni. Qyteti me sensin e vet aristokratik, me xhami, kisha e besimtar, me njerëz që punojnë e jetojnë, tenton vazhdimisht të rilindet të zhvillohet. Çfarë është e vjetër gjendet afër diçkaje që lindë re, moderne dhe arrogante. Por e vjetra është aty të flas historinë. Ne kemi investuar si komunë shumë në infrastrukturë, sepse gjitha fitimet të ardhurat e komunës së Prizrenit kanë shkuar për Serbi. Është ndërtuar Beogradi, Kragujevac, Niši, Kraljeva e qytete tjera, ndërsa këtu është lënë si infrastruktura si e kohës së mesjetës.
rrug pashtruara, pa kanalizime, pa ujqiellse, atjera, atjera. Prizreni mban rrugët e lagjet e tij, xhami, manastire ortodokse e kisha katolike, hamamin e rinovuar, hotele, restorante, teatrin e mbi të gjitha kështjellën. Nga Prizreni shkohet lehtësisht në Brezovicë e në Malet e Sharrit. Por qyteti ka një zhvillim urban kompleks. Infrastruktura është përmirësuar ndjeshëm, janë ndërtuar shkolla në pothuaj gjithë territorin që përfshin qendrën dhe fshatrat përreth. Prizreni është padyshim qyteti më lehtësisht i mbritshëm dhe i vizitueshëm. Banorët janë teje të ngrohtë mikpritës. Në qytet zhvillohen festivale e premiera. Një grup artistësh të shquar të qytetit i japin atij ngjyrë e jetë artistike. Lidhja e Prizrenit ka qenë një nga momentet më të rëndësishme të historisë politike të shqiptarve. Ka qenë një nga gjestet më të dallueshme që ata kanë bërë për të treguar vigjilencë në raport me kërcënimin që u bëi nga fuqitë më dha, ndoshta dhe nga pamundësia e tyre për të ndërtuar një shtet, ishte periudha e perandorisë otomane. Kjo është shtëpia e lidhjes së Prizrenit, e cila në luftën e fundit me Serbin, ata u kujdesen që ta rënonin plotësisht, por ata për të cilët kjo shtëpi ka rëndësi, e kanë rindërtuar edhe njerë nga e para me një besnikëri të plotë. Shtëpia është aty dhe i tregon brezave se sa serioz kanë qenë shqiptarët për të deklaruar mëvetësinë e tyre. Në qytetin e Prizrenit janë marrë shumë vendime të rëndësishme për interesin kombëtar. Kur në konferencën e Shën Stefanit, pas luftës ruso-turke të 1877-78, u rrezikua perandoria Osmane nga arritja e forcave ruse deri në paralagjen, sot është aeroporti i Istanbulit, do më thanë, Jeshil Köy quhet ai vend ku ka qenë Shën Stefani dhe me shumuar një vendim për formimin e Bulgarisë madhe për garbitjen në kuadër të kufirit perëndimor të Bulgarisë edhe një pjesë madhe e trojeve etnike shqiptare. E gjithë Kaçaniku e gjithë Lugina e Pologut deri poshtë atje në Ohor, Dibër, Pres, për tjera dhe u informuan intelektualët patriot shqiptar se në Berlin është duke organizuar kongresi për korrigjimin e vendimeve të pashës së Shën Stefanit dhe ata u mblodhën, erdhën nga Stambolli edhe nga gjitha trojet etnike shqiptare dhe në Prizren mbajtën mbledhjen themeluese të organizatës politike dhe ushtarake, kombëtare, lidhë shqiptare të Prizrenit, për interesin e kombit ton, për ruajtjen e tërësisë territoriale shqiptare. Tirana nga këtu është afër. Më shumë se rruga e kthimit, të mbetet në kujtesë kjo pamje imponuese nga Kalaja e lashtë. Prizrenasit qëndrojnë aty ku kanë qenë shekuj. Ata janë përgjigjur gjithnjë thirrje së historisë për të mbrojtur tërësinë territoriale dhe vetë Shqipërinë. Çfarëdo termi do përdoret për të treguar atë, aq sa është e ashtu si është. Nga kjo kështjellë, vështrimi lehtësisht tretet në histori. Ease my trouble, that's what you do. You
fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do.